Muaj i Ramazanit ka reduktuar në mas të madhe lëvizjen e qytetarve. Dite e sotme nuk i ngjanta asaj të SHN-s, ku rrugët e qytetit ishin të stërngarkuara nga njerëzit që kishin dalë për të blerë gjërat e nevojshme, pas izolimit gjatë vikendit. Me gjithatë, bankat, banatorët dhe marketet mbeten vendet më të frekuentuara, për duket që qytetarët i respektojnë rekomandimet duke mbajtur distancën, maskat e dorezat. Gjatë ditës sot me qyteti i Gostivarit është kthyer në normalitet, pasi sot në orën 5 të mëngjesit mbarojora policore e cila filloi të shtunën në orën 15. Për ndallim nga java e kaluar, nga hëna e kaluar, ku ora policore zgjati 85 orë, gjatë ditës së sotme kemi më pak lëvizje të qytetarëve. Mirë po, përsëri vendet më të frekuentuara mbeten bankat, marketet dhe farmacit. Siç mund të shikoni edhe nga pamjet prapa meje, para bankave qytetarët respektojnë distancën sociale dhe mbajnë maska, pra respektojnë masat qeveritare. Të gjithë qytetarët gjatë shkuarjes në tregje, banka dhe hapësirat e hapura ku distanca fizike prej 2 metrash nuk mund të mbahet, detyrohen në mbulimin e hundës dhe gojës me qëllim që të pengojnë transmetimin e virusit. Ndryshe gjatë ditës së sotme, Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe dhe Komisioni për Sëmundjen Gjitse pritet të dërgoj propozim deri tek qeveria që nga sot ose më së voni deri nesër për mos respektimin e mbajtjes së maskave të pasoj edhe gjobitje prej 1200 denarve. Për kompani që nuk do të sigurojnë mjete mbrojtse për punonjësit e tyre, dënimi është 2000 euro, ndërsa për përgjegjësit e kompanive parashikohen dënime prej 500 eurove. Mbajtja e maskave u bë detyrueshme që nga 23 prilli dhe do të vlejë deri në përfundim të pandemisë koronavirusit. Gjatë 24 orëve të kaluara sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme në Tetov, 11 persona nuk e kanë respektuar urdhërin për lëvizje të kufizuar. Të gjithë janë arrestuar dhe ndaj tyre do të përgatiten para shtresa adekuate.